Ne nuk lëshohemi në këto segmente dhe në këto deklarata. Shoqata të burgosërve është shumë rezistente ndaj këtyre. Nuk pajtohet me padrejtësit kushdo që ka bërë në historitë popullit shqiptar dhe kushdo që i bën. Ne përkrahemi faktikisht të çdo ide dhe individ, grup apo organizat që lidhet mbrapa flamurit kombëtar dhe ides lirisë kombëtare shqiptare. Prandaj subjektet politike është koha e manipulimeve që mundet të bëjnë ose të mos e bëjnë, por edhe ta kishin bërë, nuk është në rregull, nuk është e drejtë, kur ideja është që një herë për gjithmonë ne do të bashkohemi, se kemi një qëllim. Ne nuk po mbrojmë individin në këtë rast. Të gjitha vijat që na çojnë për në Tiranë do të përcjellin një mesazh në Parlamentin Evropian që kjo gjykatë do të zhbëhet, se krimet të cilat i kanë bërë serbët, nuk i kanë bërë shqiptarët. Prandaj individ të cilët dalin me deklarata të tilla ose në emër të atij subjekti që del dikush, absolutisht nuk qëndron ajo, nuk është e vërtetë, s'mundet me qenë e vërtetë. Edhe po ta ketë thënë, sepse kushdo e kam fjalën, sepse ideja jonë është kjo protest të realizoj qëllimin përfundimtar të shfrytëzohen mekanizmat diplomatik, jo vetëm të qeverisë Republikës Kosovës, të presidencës, të kuvendit të Kosovës, por edhe të asaj të Shqipërisë nëpërmes të cilës mund të hyjmë në Parlamentin Evropian dhe të korrigjojnë një padrejtësi të cilën e kanë bërë. Unë njoh shumë antarë të gjitha subjekteve, por edhe të lëvizjesve dhe dosje të cilët kanë marrë pjesë në protestën e Prishtinës, por gjithashtu edhe në Hagë. Përpjekjet e kryeministrit Rama që të shkohet drejt bashkimit kombëtar janë të mirëseardhuna, por bashkimi kombëtar bëhet në bazë të platformës politikës kombëtare dhe realizimit të qëllimit bashkimit që ky popull që me projektin politik të Hasan Prishtinës e këndej nuk është ndalë kur, edhe pse gjatë rrugtimit janë ndryshu shumë emra, bashkimi bëhet me të gjithë, pak nga pak dhe realizimi i një qëllimi. Partitë politike bëjnë gara edhe probleme për të realizuar qëllimet e tyre me ardhmë në pushtet. Ndërsa shoqata të burgosëve politik gjithmonë ka lufton që të rreshtohen rreth flamurit kombëtar dhe drejt vijës bashkimit. Këtë s'ka kush që ndal, asnjë qeveri të mos mendojë që mundet me ndal. Pushtuesit serb kanë bërë krimet e ne, ndërsa sot akuzohen në Hagë Jakub Krasniqi, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe komandant Sali, Shala e tjerë, por ideja e lirisë sonë s'ka të ndalën edhe s'ka më ndalë deri në realizimin dhe lirimin e tyne. Partitë politike të shfrytëzojnë rrugët e veta me anë qeveri, por duhet me ditë që kanë obligim kombëtar edhe ndaj këtyne veç e veç, edhe ndaj kombit shqiptar.